Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Bileta e kthimit bëhet shkak debati mes Luizit dhe Kiarës. Që prej së martës, Luizi me Kiarën kanë diskutuar të gjitha mundësitë e nominimit dhe të dy mendojnë se moderatorja është më rrezikuar për balloltës. Të shtunën, Olta dhe Kiara përballen kok më kok të kush të largohet nga shtëpia e Big Brother Vipur Benja. Por bileta e kthimit është bërë shkak për një debat mes shiftit. Kiara këngull që ta marrë me vete në studio biletën e kthimit, ndërsa Luizi është i vendosur që do ta mbajë dhe do ta hap ai. Pjesë nga biseda, Luizi e kam një lloj shpresë të njerëzit dhe të bileta e kthimit që do ta hap punë prej shtëpisë. Kiara, biletën do e marrë me vete unë. Luizi, jo, si jo, do ta marr. Jo, do e hap punë. Kiara, edhe nëse kam, do e ke surpriz kur të vi. Luizi, jo, nuk dua ashtu surprize, shumë do e mbaj unë. Kiara, unë dua ta marr me vete. Luizi, jo dhe jo, do e mbaj dhe do e hap punë. Nuk është e qartë pse është bërë ky diskutim. Megjithatë, duket se çifti nuk ka rënë në një mendje në lidhje me këtë temë. A mendoni se do të jetë Kiara ajo e cila do të lë shtëpinë ditën e shtunë? Jepni mendimin tuaj në komente.